Përshëndetje të gjithëve, unë jam Bes Kallaku ene jam shqiptar. Ha pra. Jo për gjo, se shqiptar jena të gjithë. Unë nuk e thom për murrje, po unë kam i gjo shumë shtesë për jush, se unë jam shumë, ha, për shumë, shumë katunar. Do thoni ju, do thoni ju, ja, ja, se nuk na e mur synin se të kanë vesh bukur. Prap, kam i gjo timin që e kam morë prej shpije. Çarapet e bardha. Ene më kanë vesh kështu bukur gjoja se do dilsha vetë si Bes Kallak. Ene më kanë dhënë në këtë bluzën kështu të bardhë me këtë maskën. Thash shyqyr që jam moshkull nuk jam femër se më kishin dalë sytë sipër kapuçit. Mirë, tashi unë javë për javë, sa maro portokallia, në fund javë shkojmë katun ke gjyshja. Për arsye reklame, nuk jam tu ja përmend emrin bubqit. Katunit gjyshes teme. Sa herë shkoj atje, mblidhen të gjithë katunarët aty, dashamirësit e mi, ene gjithmonë do kenë ai shqetësim. Shqetësimi i fundit që kishin ishte për regjistrimin e popullsisë mbi baza etnike edhe fetare që po bohet. Sa shkova unë aty, fillun të gjithë. Hare, ça thuhet që ne ka Tirona për qat regjistrimin e popullsisë, ha? S'e di thash ça bohet. Le, le, se ju i dini të gjitha këta, se anej hyjnë e dalin ata ndërkombëtarët. Po si e, si vje grek atyne, si vje turp atyne grekëve drejt. Si vje turp then atyne grekëve, erdhi ai konsulli prej qene tha, shkojmë Korçë, ene tha, o grek të Korçës. Ku i gjeti grek në Korçë ai e qit zoti faret ha? Thash unë po le thash se nuk mundet që një njeri vetëm përfaqësojë gjithë shtetin. Or çun! A je katunari jonë, a je ministër? A je Bes Kallaku, a je Genc Pollo? Çe të thonë tire? Po si er vik ai mirë kjo qeveria jonë nuk u nejt me thonë asnjë llaf, ene asnjë gjymë sllafi, se nuk dun me prish marrëdhëniet ndërkombëtare që kanë me grekt. Po kjo opozitari se lujti sumën hiç ky mu nejt, ha? Ky thot, çoni shqiptar, atje janë tu t'u bo gjithë grekre, ti thuke çoni shqiptar, ça bëhet kështu? Mirë, mirë i thash unë, qetësoni. Jar, ja, ja, si gjithë katuni jam mbledh, se jena të shqetësum ne, se nuk është hera parë, nuk është hera parë, se deshëm u fut natën e shqiptart, erdh greku i ra derës, tak, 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 du i çik det. Por i tham ne 135 milje det i tham. E i shplaf kaleria. Ata grekëve, ata janë grabitqarë, janë grabitqarë, grabitqarë. Mirë kjo, hymë natën, ne na dhanë votën ata se i dhamë detin ne. Deshëm me morë ne liberalizim në vizave, prap greku, tak, tak derës. Desha ca varreza që janë që atje në Bobështicë, tha. I thamë ne, meri, meri, prit tha greku se harrova një gjo, tha. Ajo tha o tokë greke, tha, po unë i du, tha varrezat, po i du me gjithë heshtra. I thamë ne, merrni, merrni, mirë si ja dhamë, po ja dhamë me koca tonë, me koca tonë, se vetëm grek s'kishte atje. Nesër pas nesër, unë si e kam ble lopën që atje më Korçë, me bu me më cof lopa ime më kasolle. Ene ka për të ardhë greku ka për thonë, kasollja jote tokë greke, e i shplaf ka lirë, ata janë grabitqarë, janë grabitqarë ata grekë. U fut hija ime të shi gjyshja, pa pa, i shplaf, morë i shplaf. Qa grabitqarë që janë ata, si u draka këmësie kështu, për jak damate, a? Prit e prit, I tha Fatmiri, Prit se ti prej Fesmëill ka PD-ja ja dhe votën LSI-së. Ku disha unë e shkreta tha si Ilir Meta botën erë me mill në salcë. Tashi I thash unë, mirë thash, kot me ju pyt juve, thash, katunarët e mi të dashur. Në qoftë se do vi formulari me e plotësu ju, thash, ju, qa keni qef me qenë, qa keni qef me shkrujt? U hodh njoni tha, unë kam qef me qenë USA, USA, ato Amerikan ka Obama që ne. I thash jes time unë, o i thash, po ti ka ke qef me qenë? O, unë marrë me qenë ka Monte Carla. Kurse burri im ka qef me qenë ka Carla Bruni. Ma mrapa, i thom njonit aty, i thom, Homer, si duket me këto grek? Po ai shkreti ka i vështirësi në folme. Unë, ta grekëve, ta janë rusmia, agjela, instituta, instituta janë grek. Besoj e murët vesh se që doshte me thonë. I thashëm, po mirë, po ti qa ke qef me qenë? Unë, uf, uf, që kjo, uf, uf, janë tokësor, janë tokësor. E të të mërë, mërë, i thashë. Ma ne, pyta lalën tim, ha lal, po ti? Unë, si fut. Qa kjo i thashë? Si fute? Ça është? Izraelit, izraelit. Ah, mirë, në rregull. Kam i katunar tjetër aty Beqirin. O Beqir thash, nesër pas nesër ti me plotësu thash, shtetësinë thash e kombësinë tate. Ça shtetas i ke qejf me qenë? Unë? Ha, unë më rri me qenë shtetas trapajon. Thash unë pse? A, isha bo rahat, tha, po t'isha trapajon, tha. E mirë, ma mrapa, unë dosha me hik, kur më thirri njoni, pra, prite, prite, se s'kena maru, tha, se si del e keqja katunit me grek, tha, se ata janë grabitqarë, janë grabitqarë. Po mirë, i thash unë, Ça porosi e keni? Ja, tha, kina i porosi për grek, tha, që të shkuni atje në Tironë, tha, e në ta thush ti që atje ke portokallia, tha. Haj, thash unë. U çunë tha ushtarët grek atëherë, tha po e mani men ju tha, u çunë ushtarët grek ene thanë si me lëkurat e shqiptarëve do bëjmë triko për trupat tonë. Ça ka i thash unë, ene ne gjithë si katun, jena mbledh, ene për çdo synetllik që kina bo, i kina bo kaj trike gjithë grekëve. Jo për gjo, thënë, jo për gjo. Po jene në krizë tash, jene në krizë tash, për një. Tashi, unë jam Bes Kallaku ene jam katunar, se për shqiptar, shqiptar jena të gjithë. Faleminderit gjithë.